Përshëndetje miq, mirë se shihemi sërish në emisionin dhe takimin e përjavshëm Edukime Kuranore. Në këtë takim të radhës do të flasim për një ajet të jashtëzakonshëm mbi edukimin dhe orientimin hynor, se si t'i ftojmë njerëzit tek më mira me më të mirën. Është pikërisht ky urdhër kuranor dhe kjo ftesë kuranore e cila na fton që të meditojmë dhe të reflektojmë për metodën më të mirë. Pra jo vetëm që ftojmë për tek me mira, por se duhet të gjejmë dhe metodën me mirë, cila gjithashtu është metodë hynore. Dhe për të lexuar dhe për të komentuar këtë ajetë të jashtëzakonshëm kuranor, ne do të kemi sot prezencën si gjithmonë të orës nderuar Ferit Biko. Profesor Mirsevin. Mirësevin gjithë. Profesor, ne po lexojmë një ajet kuranor, cilën e kemi veçuar nga surja Nahl, është pikërisht ajeti 126. 125, në fali, cili thot ti thirë në rrugën e Zotit tënd me urtësi e këshill të mirë dhe polemizo me ata në mënyrën që është më mirë. Zoti yt është ai që e di më së miri atë që është larguar nga rruga e tij dhe ai di më së miri për të udhëzuarit. Ky ajet kuranor nis me një ftesë e cila është thirë në rrugën e Zotit tënd. Ftesa për tek Zoti është një ftesë dhe këtë i drejtohet gjithë besimtarve, pra cila është, po themi, pozita dhe vlera e ftesës tek më mirë, tek Zoti. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit, mëshirues, mëshirbërës, mëshirplot. Të besoj dikush apo të mos besoj, këtë e din vetëm Zoti i gjithësisë, besimi është dhuratë prej tij. Ai është ai që e din se kush do të jenë besimtarët dhe kush nuk do të jenë besimtarët. Dëshira e njeriu është që të gjithë jenë besimtarë. Dëshira e prindit është që fëmia i tij të jetë besimtarë, që miku i tij të jetë besimtarë, kështu me radhë, siç kanë pasur të gjithë profetët këtë dëshirë. Mirë po, historia e këtyre profetëve dhe historia e jetës ka treguar që në fund ai që cakton se kush do të jetë besimtar apo kush nuk do të jetë është Zoti i gjithësisë, sepse zemrat janë pronë e tij. Është ky Zot që rrotullon zemrat e njerëzve dhe njeriu, qoftë edhe profet në këtë rast, është thjesht një mjet. Është një thirrës, një ftuës, por nuk është ai që ka dorë zemrën e të tjerëve. Edhe sikur kjo zemër të jetë zemra e fëmisë së tij. Prandaj ka sprovuar Zoti profet me fëmijët e tyre që nuk janë bërë besimtar. Ka sprovuar profet me bashortët e tyre. Ka sprovuar profet me prindrit baballarët e tyre apo me xhaxhallarët e tyre. Vitin që ka ndruar jetë Ebu Talibi dhe Hatixha, Zoti qoftë i kënaqur me të, është viti që quhet i brengës, i brengosjes, i mërzisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndodhen shumë ngjarje, por ndoshta ngjarja më e madhe, dy ngjarjet më të mëdha që i ndodhen, ishte se i ndroi jetë shtetësia dhe suporti më i madh që kishte në këtë jetë bashortja e tij Hatixha, e cila vdiq si besimtare, si nën e besimtarve dhe si prej e përgëzuar prej grave të xhennetit, por i vdiq dhe një person tjetër që pati shumë rol në jetën e tij, Ebu Talibi, xhaxhaj i tij, i cili realisht e ka ndihmuar në momentet më kritike, më decisive. Mbrojtja e tij. Ai ishte imuniteti i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe është fakt historik që direkt pas vdekjes së Ebu Talibit, sulmet tashmë kthehen fizike, jo thjesht verbale, fizike, presioni jashtëzakonshëm bëhet ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po pyetja është kjo. Profeti Muhammed alaihi wasallam u mërzit pas vdekjes së Ebu Talibit se nuk do kishte kush ta ndihmonte atë. S'kishte më suportin, s'kishte më imunitetin, faktikisht ai u mërzit për diçka tjetër, që xhaxhaj i tij, njeriu shumë i afërt për të, njeriu i mirë, njeriu që e ndihmoi në momentet më të vështira, vdiq jo besimtar. Dhe kjo e mërziti shumë profetin sallallahu alaihi wasallam, saqë Zoti i tha, nuk je ti ai që udhëzon, është Zoti që është ai që udhëzon këtë dëshiroj. Por përsëri i tha, ti je udhëzues për rrugën e drejtë, po ti je thirrës, ti je ftues, ti je sebepi, por nuk je ti ai që cakton dhe vulos se kush ka përqenë prej besimtarve dhe kush nuk do të jetë prej besimtarve. Ky është një element shumë i rëndësishëm, element për kuptuar që udhëzuesi i vërtet është Zoti. Ai i ka ndorë zemrat e njerëzve, dhe profetët, dietarët, hoxhallarët, njerëzit, muslimanët, besimtarët, ata thjesht janë sebepi, dhe duhet ta bëjnë sebepin. Dhe sebepi është urdhër. Thirr në rrugën e Zotit tënd. Prandaj dietarët thonë, për ky është ajet kuranor, është një nga argumentet që thirrja për tek Zoti është detyrim.
sa do që di njeriu, nuk është kusht të dietar shumë i madh, nuk është kusht të lexuar shumë, atë që din që është e mirë dhe besimi është gjithmonë i mirë, atë t'ia thuash tjetrit. Dhe mos e kursesh diçka të tillë, se nëse e ke kursyer diçka të tillë e ke marrë vetëm për vete, ti je cinik, je egoist, je njeriu që s'ke kuptuar esencën e besimit. Besimi është për të gjithë. Të paktën sebepi duhet bërë për të gjithë. Pastaj kë drejton Zoti dhe kë nuk drejton Zoti, nuk është në dorën tënde, ajo është në dorën të tjetër kujt dhe ai është më i mëshirshëm për krijesat e tij sesa unë dhe ti për njerëzit e tjerë. Ama detyrimi për në ftesë, për në thirrje, për në besim, kjo është urdhër prej Zotit. Ndërsa destinacioni dhe rezultati i kësaj pune nuk është në dorën tonë. Kjo e shtyn njeriu të bëjë detyrën tënde si njeri dhe mos u merr me rezultatin se si ka për të ndodhur, a do bëhet ky njeri besimtar apo jo. Imagjino sikur dikush ta hamencoj kështu, thot, po merrem, po ftoj këtë se ky do të bëhet besimtar dhe nuk po e thras të tjetrin se ky nuk do të bëhet besimtar. Njëkohë që jeta ka vërtetuar që kanë hyrë në besim ata njerëz që kurrë s'ta kanë marrë mendja që ndoshta do të hyjnë në besim. Siç ka vërtetuar ngrahun tjetër që nuk janë bërë besimtar njerëz që ti me llogaritë tuaj njerëzore i kanë mbatur të gjitha kriteret, kushtet, mundësitë për të bërë besimtar. Ne e kemi për detyrë të thrasim. Pra, e drejta për të qenë i ftuar në këtë mirësi është e të gjithëve, nuk ka kategori të përjashtuar, as nuk ka kategori, po themi, të mbivlerësuar në këtë rast. Pra, ftesa është e të gjithëve që besojnë të vërtetën tek të gjithë. Dhe në një mënyrë kjo tregon një aspekt se në momentin që ne ftojmë, do thotë se besimin tonë e bëjmë publik, besimin tonë e bëjmë që të reflektojë, të duket, madje edhe ftojmë verbalisht për tek ky besim. Pra, çfarë është ky dimensioni që tashmë ne e shfaqim, e publikojmë, madje i ftojmë tek të tjerët tek e vërtetë? Ai që fton për tek besimi është besimtar, është normalisht. Njeriu i cili nuk ka besim tek vetja e tij, në veten e tij, nuk e beson Zotin, dhe nëse i fton të tjerët, thjesht është një hipokrit që mund ta bëjë para syve të një detyre që mund të ketë. Mirë po, ashtu siç nuk ka jetë në zemrën e tij, nuk mund të ketë begati dhe bereqet në fjalën e tij. Natyrisht, ai që është besimtar e kupton që ky besim nuk është ekskluziv vetëm për ty. Për ty u bë sebeb, themi shkak dikush tjetër. Shenjë e Zotit, një person që ndoshta ishte njëri shumë i thjesht. Siç u bë për ty shkak dikush, e ti ke detyrim të bëhesh shkak për dikë tjetër. Tham, duke mos e ditur se si do të shkojë puna me atë person. Por kjo është shtyn besimtarin që ka besim në zemër që ta bëj deklarative besimin e tij, ta bëj publik atë besim dhe të thrasi për këtë besim. Por ka raste që feja vet na mëson që ta mbajmë fshehur besimin ton ku rrezikohet jeta e njeriu. Nëse njeriu ti rrezikohet jeta e tij, ai ka të drejtë që mos e bëj publik këtë besim, madje edhe nëse ai hetohet për këtë. Zoti vetja ka lejuar njeriu që mund të thotë edhe fjalën e mohimit, pra mund të ta kamufloj besimin e tij, por në këtë rast është një interes më madhor, momental, është ruajtja e jetës së këtij njeriu. Në kushte normale, njeriu besimin e tij e reflekton, e demonstron me vepra, edhe me fjalë, madje fton për këtë besim, sepse nuk po fton për diçka të keqe. Po fton për diçka e cila është shumë e rëndësishme, e dobishme është edhe për këtë botë, është edhe dobishme edhe për botën tjetër. Dhe kjo tregon vlerat e këtij njeriu. Nuk është si puna diku që gjeti një thesar dhe mos i tregoj tjerëve që mos vinë dhe ata të marrin. Sa më shumë që njerëzit marrin prej thesarit besimit, aq më shumë shtohet mirësia. Aq më shumë shtohet rrethi i të mirëve, madje nëse ti bëhesh shkak dhe sebeb për dikë që të hyjë besim, për ty është shumë mirë në këtë botë, po për ty është shumë mirë edhe në botën tjetër, sepse gjithë të mirat që do të bëjë ky person, ti do të marrësh një pjesë prej këtyre të mirave. Imagjino se çfarë ftese është, për çfarë mirësie e bëhet fjalë. Pra edhe pse është Zoti ai që ju udhëzon njerëzit, ju hap zemrën për tek e vërteta, nëse ne bëhemi sebeb për tek kjo e vërtet, ju po thoni që është një përgëzim i madh, është një shpërblim i madh. Që do thotë që duhet që shpesh energjinë tonë ta vëmë në shërbim të kësaj mundësie begatie. Patjetër, prandaj urdhri për ftesë është ndash në Kur'an, ndash në hadithet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nëse mblidhen gjitha bashkë, ka shumë urdhra. Dhe profeti alaihi wasallam nuk e kufizon këtë me atë që njeriu të di shumë për fe. Sepse është ideja kush jam unë që të flas.
çfarë shkolle kam bërë unë që të flasë të thrasë për fe. Ti do të thrasësh me atë që din, me atë që ke në zemër, me atë që je i sinqert. Nëse të bëhen pyetje apo gjëra që për cilat ti nuk din, atëherë orientohet tek dikush tjetër që din. Po shqetësimi është ke gjithë. Edhe ftesa për shpërblimin e ftesës është ke gjithë. Prandaj ka thënë profeti Arisam, thoni rreth meje, flisni rreth meje qoftë edhe për një hadith, për një gjë që keni dëgjuar, për një ajet kuranor që e keni mësuar. Sa e mirë që është kjo. Kjo e bën gjithë umetin, pra pasuesit e profetit Muhammed Aleyhisselam, i bën ftues. Edhe në ajet tjetër kuranor, ai thot kjo është rruga ime, profeti Muhammed Aleyhisselam thot unë thras për tek Zoti me larpamësi, me urtësi, unë dhe gjithë ata që më pasojnë mua. Të gjithë ata që janë musliman dhe pasojnë profetit Muhammed Aleyhisselam, duan apo nuk duan, ata janë një formë ftuesi. Pa tjetër që dituria ka rëndësinë e vetë, pa tjetër që njëri ju du të di metodat, mekanizmat e ftesës, por si shqetsim du tjetë të gjithë, edhe shpërblimi i ftesës është për të gjithë. Edhe është fakt që janë bërë, a njëherë bëhen sebeb për dietarë shumë të mëdhej, është bërë sebeb njëri shumë i thjeshtë, që kytë përfundojnë besime, apo jo. Kënjë një shumë i thjeshtë, por ka pas shumë të sinqertë atë që ka pasë në zemër. Ne shpesh jemi ftues edhe pa editur herë pas herë dhe pa qenë të vetëdijshëm për. Po ajo që vetë theksin ajeti kuranor është që thot fto për tek Zoti yt. Pra ftesa duhet të jetë destinacioni, qëllimi i gjithë kësaj, nuk duhet të jesh njeriu shpesh ka dëshirë që të tjerë të ngjajnë atij. Njëherë ta imitojnë atë. Shpesh edhe besimi mund të përdoret në aspekt. Ndërkohë duhet të jetë shumë i qartë ky qëllim. Pra destinacioni të jetë kënaqësia e Zotit dhe arritja e të vërtetës. Pa. Të bëj Zoti ftues do thotë bëj lajmëtar për një mirësi të jashtëzakonshme. Që ai e ka në dorë, që është udhëzimi, por ty ta ka lënë në dorë mundësinë. Ty të ka quar lajmëtar për të thirrur. Kur them ty, siç ka dërguar profetët, dhe profetët kanë mision të caktuar në një kohë të caktuar, ama me vdekjen e profetëve ftesa nuk bie. Thirrja për tek Zoti është hak, është e drejtë të gjithëve. Dhe kush janë ata që kanë për ta mbajtur këtë amanet? Janë besimtarët, janë thirrësit, duke filluar patjetër me dietar, me hoxhallar, me ekspert, por i gjithë umeti, gjithë shoqëria është një formë, një tjetër janë thirrës. Prandaj shpërblimi është i madh, por mos harro një gjë. Thirrja dhe ftesa janë për tek Zoti. Ai është e vërteta absolute. Nuk janë as për tek vetja e vet personit, tek individi. Siç e përmendët që të ngjaj, bëj sikur bëj unë, si më thënë. Edhe nëse ti bën ndryshe, nuk je. Nuk është për tek ftesa që të lidhen me një person të caktuar. Nuk ka thënë fto për tek, edhe për tek profeti nuk ka thënë. Njëkohë që profeti Aleyhiselam është ai që konkretizon totalisht, më thënë, besimin në Zot. Por dha ishte një mjet. Edhe ai ishte një mënyrë për të shkuar tek Zoti. Nuk i thirri për tek vetja e tij. Prandaj në momente delikate profeti Aleyhiselam i mësoi shokëve të tij që unë jam rob i Zotit. Unë jam njeri, unë jam përkohësisht në këtë botë, lidhuni me Zotin. Ju kam lënë dy gjëra që po u kapët fort pas tyre, kur nuk do të humbisni, tha. Ju kam lënë librin e Zotit dhe kam lënë modelin tim. Në modelin e ti do të shikosh një njeri i cili fillim dhe mbarim ishte i lidhur me Zotin, i cili fillim dhe mbarim ftonte për tek Zoti. E falë të gjithmonë ato që i kishte hyrë në hak ti personalisht. Nëse i kishte hyrë dikush në hak personit të ti, por mërzite shumë kur dikush thoshte një fjalë jo të hijshme ndaj Zotit, si më thënë, sepse ai ishte lajmëtar. Kur vetë profeti Aleyhisselam nuk i atribuoi asnjë gjë vetes së tij, por të gjitha i atribuoi Zotit, a kemi ne të drejtë ta monopolizojmë ftesën që bëhet për një individ, bëhet për një dietar, për një hoxh, për një shkollë juridike, për një medheb apo për një grupacion të caktuar. Kjo është ta që këtë mirësi kaq të madhe ta banalizosh e ta zbresësh në nivele shumë të ulta. Dhe fanatizmi pikrisht, kjo është fanatizmi. Fanatizmi është që ti mirësin e fjalën e Zotit ta monopolizosh, që duhet hy pa tjetër nga kjo derë. Po s'hyri prej kësaj derë, atëherë pra ti nuk e pranon. Keq përdorimi. Kjo është keq përdorimi një mirësie shumë të madhe. Ndërkohë ajeti kuranor thotë thirr për tek Zoti. Ndoshta sot më shumë se kur në njerëz do të flasim më tepër për fen sa për Zotin. Pra, edhe pse feja është feja e Zotit, po duket sikur më tepër duam të lidhim me fen që ne aplikojmë, sa të njohim me atributet, cilësitë e Zotit. Pra, kur themi fto, cilat duhet të jetë radha ose gjërat elementare për të ftuar tek Zoti? Pika që po prek është pikë shumë interesante që duhet kuptuar drejt, sepse një pjesë edhe mund ta keq kuptojmë. Feja
është pikrisht ky ky hart e cila të mundson që të ecësh mbi të për të mbritur tek Zoti. Ai është destinacioni final. Ai është qëllimi final. Detajet mund të rregullohen edhe gjatë rrugës. Nëse gabon diku e gjen zgjidhjen në krahun tjetër. Nëse feja nuk e ndihmon njeriu që të shkojë tek Zoti, por thjesht e bën atë njeriu që ka informacion rreth Zotit, në këtë rast ai e ka informacionin për Zotin se ka gjetë dot. Feja vjen, profetët kanë zbritur për këtë qëllim, librat kanë zbritur për këtë qëllim, të mbrijë njeriu, të njohë njeriu Zotin e tij. Në që njeriu të zhvillojë jetën e tij në këtë botë, fitojë kënaqësinë e Zotit dhe fitojë parajsën e tij. Pjesa tjetër të ketë shumë dituri apo pak dituri, të di të bëj debat me këtë apo të di të bëj debat me pjesën me tjetër, nuk ka shumë rëndësi. Në këtë botë kanë jetuar shumë njerëz dhe jetojnë shumë njerëz që kanë shumë informacion fetar. Shumë më tepër se ç'mund të kenë dhe hoxhallar apo besimtar të thjeshtë. Dhe shpesh herë ti shikon ata që krenohen dhe tallin me pjesën tjetër. Por ajo është një pasuri që ajo e ka ndorë, por kur se ka shijuar atë. Përkundrazi do t'i kthehet në bumerang aty personi. Pse? Ai ka njohur rreth Zotit, po s'e ka njohur Zotin. E rëndësishme është pikrisht kjo që njeriu të njohë Zotin. Edhe ky është element që ne gjithmonë duhet ta përmendim. Informacioni fetar, njohurit rreth fesë, detajet e fesë janë të rëndësishme, janë shumë të rëndësishme, por me qëllim që unë të mbrin destinacion, që ose kam një hartë e cila ka shumë detaje. Shumë e bukur, është e perfeksionuar, po unë nuk ecë, unë nuk mbrin destinacion, çfarë vlere ka ajo? Edhe ky element që sa po përmend është shumë i rëndësishëm. Shpeshherë ne i ftojmë njerëzit të njohin detajet teknike të fesë, por ata nuk mbrin dot tek Zoti. Sepse ne s'u kemi prezantuar atyre Zotin. U kemi prezantuar fejën e Zotit, po jo Zotin. Qëllimi i fejës është pikrisht njerëzit të njohin Zotin. Për ne shpesh dim shumë hadithe, madje dhe shumë, po themi, zbulime shkencore dhe kuranore dhe, po themi, hadithe cilat flasin për shumë element, cilat zgjojnë kuriozitetin, ndoshta dim shumë çështje fetare, po dim shumë pak për Zotin dhe në një farë mënyre e gjitha kthehet pasaj dhe në një lloj polemike, ku përfshihet dhe egoja e gjithë secilit. Elementi i rëndësishëm pra është që të dish rreth fesë, detajeve, çështjeve, kjo është shumë e rëndësishme sepse dituria, po themi është ajo që e shtyn përpara njeriu për të mbritur tek Zoti. Zoti nëpërmjet diturisë na ka thirrur, nëpërmjet mendjes. Po nuk është vetëm mendja, nuk është vetëm dituria, ka të bëj shumë qëllimi ku do të mbrij personi. Nëse ai mbytet në detajet teknike, dhe nuk njeh Zotin e vërtet, nuk njeh atë për cilin ne adhurojmë, të cilin adhurojmë, të cilit i lutemi, për cilin ne duam ta shikojmë në botën tjetër, nuk i njohim cilësitë e këtij Zoti, nuk i njohim pse na ka krijuar ai në këtë botë, atëherë ne ngelemi në detajet teknike. Kjo është ajo dallimi që duhet të bëjmë në mes të mbyturit me informacion fetar, por i cili nuk në fund nuk prodhon gjë, dhe nga ana tjetër me thirr njerëzit për tek e vërteta absolute që është Zoti gjithësinë, me dituri, pa tjetër, me dituri dhe me informacion do t'i thrasim, por objektivi duhet t'jetë i qartë. Prandaj, ke parë nga të kaluar, ka njerëz që nuk është se kanë ditur shumë për fenë, por e kanë jetuar besimin e tyre. Ti e kupton që ky njeri e ka Zotin me vete. E kupton, e sheh në jetën e ti, e sheh në ftyrën e ti. Si që kanë patur njerëz që kanë shumë informacion fetar, por është tamam si puna ti që ka hartën, ka thesarin në dorë, por ai nuk mbrin kur në destinacion. Dhe pikrisht ajeti kuranor nuk na fton vetëm për tek ftesa ndaj të tjerëve, por se na orienton dhe tek mënyra se si duhet t'i ftojmë të tjerët, dhe pikrisht është një hartë e plotë brenda këtij ajeti kuranor që na tregon dhe metodën. Po ne do ta lexojmë këtë pjesë në pjesën e dytë, pasi kemi bërë një shkputje shumë të shkurtër. Tërmiq shkputemi dhe rikthehemi pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi në studio miq, po flasim për një ajet i jashtëzakonshëm kuranor që është pikërisht ajeti 25 i surës Nahl që na tregon rëndësinë e ftesës për tek Zoti, për tek e vërteta, po ndërkohë na tregon dhe rrugën dhe hartën dhe metodën më të mirë, pra metodën hyjnore se si duhet ta zhvillojmë këtë ftesë. Dhe pikërisht profesor është urtësia një element që ky ajet kuranor e përmend si elementin e parë, pra fto thirë në rrugën e Zotit tënd me urtësi dhe këshill.
çfarë rëndësie ka urtësia dhe pse fillon me urtësi ky ajet kuranor? Lire përmendën që ky ajet kuranor përfshin vetvete shumë gjëra, përfshin urdhrin për ftesë, që është mirësi shumë e madhe, por që nuk mund ta fshehësh ta mbash vetëm tek vetja jote. Përfshin se destinacionin për ku i thrasim ne njerëzit, që i thrasim për tek Zoti dhe për tek rruga e Zotit, dhe përfshin metodat se si të thirret. Pra është vetë Zoti në këtë rast që të mëson, që mëson ftuesit e tij, lajmëtarët e tij se si do të thrasin ata. Dhe ky ajet është edhe për profetët e Zotit, për profetin Muhammed a.s., por edhe për të gjithë ata që ndjekin profetët. Dhe ata të njëjtin linjë duhet të ndjekin, me dallimin e madh, sepse profetët kanë status shumë të lartë, kanë tjetër urësi, por çdo kush, çdo besimtar nuk i mjafton thjesht dëshira e mirë që un po thras në rrugën e Zotit, duhet di edhe si të thras. Dhe kjo e bën ndoshta të domosdoshme edhe që të mësoj njeriu se si mund të thras. Edhe ajeti kuranor na tregon tre metoda shumë interesante, duket sikur s'kan lidhje me njëra tjetrën, por faktikisht janë shumë interesante se si mund të thrasim ne për tek Zoti, për ky qëllim kaq i madh, kaq i pastër. E para thot ftohet tek Zoti me urtësi. Çfarë është urtësia? Urtësia sipas asaj që e përkufizojnë dietarët, është të vendosësh çdo gjë në vendin e duhur. E thon më shqip, të zgjedhësh fjalën e duhur për personin e duhur. Një person mund të dojë një formë tjetër ftese. Një tjetër formë tjetër. Ndryshe do të komunikosh me ato që ka shkollë, po themi, ndryshe me ato që nuk ka shkollë. Ndryshe me ato person që ka jetuar në një shoqëri të caktuar, ndryshe me ato që ka jetuar në shoqëri tjetër. Dikush njeh disa koncepte, dikush nuk njeh as pak të koncepte, njeh koncepte të tjera. Urtësia është të dish radhën e gjërave që ti tregosh atij njeriu. Do fillosh me Zotin, me prezantimin e Zotit. Nuk do hysh në detajet teknike të fikut, jurisprudencës islame se si bëhet, po themi, tregosh dikujt pse bëhet kurbani dhe jo se si bëhet kurbani, apo cilat kafsh bëhen kurban. Po marr një shembull, më thash kjo elementar. Ideja e urtësisë është kjo, pra të dish personin që ke përballë vetes, se si mund t'i flasësh atij në formë më të mirë që ai me vërtet të kuptojë. E dyta, të dish se si është rendi i gjërave që duhet i thuhet. Dhe Zoti vet i ka thirrur njerëzit e tij dhe i ka edukuar me urtësi. Muslimanët e parë në Mekë edhe janë thirrur mbi bazën e hikmetit të urtësisë, por edhe janë edukuar mbi bazën e urtësisë. Dhe urdhrat kanë zbritur duke respektuar këtë parim, sepse po t'u kishte zbritur urdhri i fundit të zbriste i pari, ata kur zot kishin hyrë ndoshta në rrugën e besimit. Kur vetë Zoti, i cili e din përfundimin e njeriut, a i ndjek këtë linjën e urtësisë. Linja e urtësisë e hikmetit është forma se si ne i flasim mendjes njerëzore, faktikisht. Ftesa me urtësi thot foli mendjes së njerëzit, logjikës atij njeriu. Çdo njeri ka një logjik të caktuar. Pra respektoja mendjen e njerëzit. Tregoj gjëra që me të vërtetë ai mund t'i kap. Dhe fol atij me argument, të folurit me argument. Dhe por pa i shkelur fazat. Kjo është shumë e rëndësishme. Pa i treguar gjëra detaje interesante që mund gjen gjëra interesante fetare, mos ja tregu atij në fillim, sepse ai ka nevojë të njohë Zotin, të prezantohet me Zotin, ka nevojë që të bindë mendjen e tij. Ai gjithmonë ka pikpyetje. Urtësia është ajo që do t'ja mbush atij pikpyetje dal nga dal. Pra duhet që atë që bëjmë të mos po themi mos dominoj emocioni dhe entuziazmi dhe thjesht ajo dëshira që personi që kemi përballë ta njohë Zotin dhe të bëhet ashtu si ne, por se duhet menduar fjala dhe pikërisht dhe këshilla nuk është thjesht këshill, por se thot me urtësi e këshill të mirë. Pra këshill e mirë është një, nuk është thjesht këshill, por se është e mirë. A kjo pjesa e parë, pjesa e urtësisë, faktikisht ajo është një, u them një oqean pafund, sepse ka njerëz që me të vërtetë din të komunikojnë me persona që thua askush s'ja mush do të mendin këti. Mirë po këto nga që ka një urtësin, din të trokasin në dyrë të caktuar dhe hynë të këmendja tjetërit. Por nuk mjafton me të mendja, faktikisht thirja me urtësi është thirja e mendjes, ti thret mendjen e tjetërit. Që nën kupton ja respekton këtë mendje, ja respekton diturin që ka ai, dhe mundohesh t'i japësh argument, t'i japësh logjikën, arsyen pse Zoti thot këtë gjë. Edhe shpeshherë, sidomos në shoqërinë tonë, njerëzit bëjnë shumë pyetje në lidhje me urtësinë e gjërave.
pse feja e ka këtë gjë. Por shumicën e gjërave shqyrë Zotit ne kemi përgjigjen fe. Për disa që ngelen urtësi që edhe në këtë botë nuk kuptohen, nuk na janë dhënë. Për shembull se është numri i rekatëve të namazit, pse ky namaz ka 3, pse ka 4. Por këto janë në sasi shumë vogël. Pjesa më e madhe ka urtësinë dhe vetë Zoti na ka treguar ne urtësinë. Prandaj një ftues, një hoxh apo një musliman i thjeshtë është e mira të kuptojë edhe ai vetë urtësinë e gjërave dhe t'ia shpjegojë tjetrit urtësinë e gjërave. Ftesa me urtësi është ftesa që i bëhet mendjes së njeriu. Dhe kjo është element shumë i rëndësishëm. Por e përmenda që nuk mjafton vetëm mendja. Ka shumë rëndësi bota shpirtërore të njeriu, që të fillojë ndjenja të lëvizi, që bashkë me mendjen edhe zemra të fillojë të lëvizi që njeriu ta ndjejë nevojën për Zotin. Këtu futet këshilla e butë. Këshilla në radhë parë është dihet, këshilla s'mund të jetë imponim, s'mund të jetë dhunë, nuk mund t'i thuash dikujt un po këshilloj dhe i bërtet atij. Nëse bërtet, nëse del ti jashtë kontrollit, nuk po e këshillon, më thon atë. Këshillat në përgjithësi janë ato fjalë të ëmbla, të buta, të cilat prekin ndërgjegjen e njeriu, prekin zemrën e tij dhe e bën që edhe mendja të fillon të bindet zemrës. Sepse njeriu po si prekë shpirtin dhe zemrën, ajo mendje i kthehet në pengesë. Përkundrazi, nuk e ndihmon mendja njeriu, por i kthehet në pengesë dhe ajo e shtyn edhe zemrën që ta refuzoj. Ama kur fjala është e butë, kur fjala është në formë këshille, dhe këshilla është bazë, prandaj thot feja është këshill. Feja është këshill sepse kjo fe është ftesë mbi të gjitha. Nëse ti ftesën nuk e bën me këshill, dhe me këshill të butë, atëherë mos prit, më thonë, që të ketë reagim. Elementi i ftesës me këshill të butë, si që përmendur në ajetin kuranor, është ftesa që i bëhet zemrës. Dhe profeti Muhammed alayhiselam, shumë interesant, e ka përdorur të gjitha këto mjete. Ka përdorur ftesën me urtësi, me njerëz që kishin nevojë që ai t'u shpjegonte urtësinë. Siç është ai një djalë që i ka thënë profetit, unë dua të bëhem musliman, por dua të mblesh lirë në marrëdhënie që kam me njerëzit tjerë. Domethënë dua të më lejosh të bëj imoralitet. Me këtë kusht hyn në Islam. Faktikisht profeti alayhiselam në fillim i foli mendjes së tij me urtësi. Kur i filloi të azjoj mendjen e këtij tiriu, pra i dha disa shembuj dhe ja konkretizoi në shembuj janë shumë të rëndësishme arsyen e tij. Arsyen. Kjo është e rëndësishme, por pjesa e dytë po ta shikosh shumë interesante sepse ai pastaj filloi të flasë atij me të flasë zemrës së tij, butësisë së tij, me butësi, të flasë ndjenjave të tij, domethënë që sepse ai logjikisht ndoshta mundet të binde, madje ai ri siç është transmetuar, shumë interesant, ju lut o profet i Zotit, jam i dobët, lutu për mua. Atëherë profeti alayhiselam, siç është transmetuar, vendosi dorën në tij dhe u lut për të djalosh. I forcoi atij zemrën, ja zgjoi zemrën, do të thënë, e cila ishte gati duke vdekur. Ftesa me këshill të butë është për të gjithë, por në përgjithësi bëhet për njerëzit të cilët kanë harruar. Janë besimtar, janë musliman, por jeta i ka shkujdesur lart të poshtë, këta kanë nevojë e din urtësinë ata. Ato kanë nevojë që dikush t'ju zgjojë besimin, të zgjoj atë shkëndi që ekziston brenda shpirtit të tyre. Por këshill me të butë është shumë interesant, edhe është përdorur dhe fjala këshill, dhe vetvetiu këshilla ka urtësinë dhe butësinë brenda, por e ka përmend me të butë, ose këshill e mirë, bilesman e ka thënë, këshill e hishme. Shpeshherë e prishim në marrëdhënie me tjetrin, sepse këshillojmë, por jo me formën e hishme. Edhe në vend që ai njeri të reagojë për mirë, shikojmë që reagon për keq. Pse? Sepse nuk ka qenë këshill e hishme, nuk ka qenë këshill e lezetshme, këshill e cila i ruan atij dinjitetin. Pa këshilla se thosh e ka të domosdoshme këtë element pasues, që është butësia. Po. Pra këshilla pa butësinë për mirë nuk është këshill pastaj, nuk e ka efektin vlerën e këshillës, madje mund të ketë dhe efektin e kundërt saj. Ato i ka thënë ka një dallim shumë të madh mes këshillës dhe demaskimit të tjetrit. Edhe demaskimi, no, po më kritikën që i bën ti e bën për t'i treguar të vërtetën, por ai njëri kur s'ka për ta marrë atë. Përderisa e ke demaskuar apo kritikuar publikisht apo e ke këshilluar me një formë e cila e ka vrarë atë, sepse ftesa duhet të jetë për tek Zoti. Dhe nëse nuk është me urtësi, nuk mund të shkojë njëri tek Zoti. Kjo është në edhe në marrëdhëniet e punës. Po të shikosh shpeshherë punëtorët, edhe pse e pranojnë që mund të bërtas pronari, mund të bërtas shefi, i ka vrarë, e ka vrarë forma e komunikimit. Ama e pranon ai që fundi kështu është puna, kështu janë rregullat e punës. Ama këtu nuk jemi në punë, nuk jemi në rregulla pune. Këtu jemi në thirrje dhe ftesë për tek Zoti. Dhe ftesën për tek Zotin do ta bëjmë siç do vetë Zoti. Jo se nuk ka rregulla dhe
dhe kuadrate që kemi vendosur ne, po thrasim për tek Zoti dhe Zoti na mëson se si duhet thras. Madje edhe kur ndodh që duhet me dikë ndoshta të polemizojmë, sepse ndoshta janë dy mendime që bien në kundërshtim me njëra tjetrën dhe shpesh mund të jemi edhe përball polemikave, përsëri sot thot dhe polemizon me ata pra me kundërshtarët me atë mënyrë që është më e mirë. Edhe kjo është interesante, më sa duket kjo është metoda e tretë. Që nuk është janë të pavarur nga njëra tjetra, por në përgjithësi janë kategoritë ndryshme me të cilat duhet përdorësh metodat e ndryshme. Kategoria e parë është kategoria njerëzve që kanë informacion, kanë bazë logjikën, janë tipa që në përgjithësi nuk janë shumë emocional, por janë tipa që duan përgjigje, duan të sqarosh pse feja është kështu. Me këta do të punosh me rrafshin e urtësisë, e diturisë, duke i sqaruar urtësinë dhe arsyen pse është kjo gjë. Kategoria tjetër janë njerëz që në përgjithësi janë sensacional, njerëz që do të mi prek shpirtin, zemrën, do të ngjallësh ndjenjat atij personi. Por shpesh për këtë është përdorur këshilla e hishme, këshilla e mirë, këshilla e butë. Kategoria e tretë janë njerëz të cilët në përgjithësi kanë qejf debatin. Ti thua diçka, ai thot diçka tjetër. Ai ngre gjithmonë dyshime, gjithmonë ka qejf të bëjë debatin, le hasim jetën tonë. Por diçka edhe me këta ka një rrugë. Rrugën na ka treguar Zoti, thot, debato me ta me ato që është më e mira. Edhe këtu prap ka vendosur një kusht tjetër, ato që është më e mira. Si është debati me më të mirën? Debati me më të mirën është kur ti debatin e përdor me qëllimin që ta ftosh këtë njeri tek Zoti, jo ta demaskosh, jo ta ulësh atë, jo të dalësh ti triumfator ndaj këtij, por qëllimi nuk është thjesht të triumfoj argumenti mbi këtë person, por qëllimi është që ky njeri shkoj tek kursia dhe tek ndjenjat e zemrës të bëhet musliman. Madje dietarët thonë, komentatorët thonë, kjo pjesa e fundit sikur i flet i tharëve të librit. Se i tharët e librit kanë librat e tyre, kanë informacionet e tyre, dhe ata në përgjithësi bëjnë formë debati. Ka debati, është dialogu, por dialogo thotë me ato që është më e mira. Dialogo, dhe dialogu nuk është gabim për kundra zi, është gjë njerëzor, njerëzit janë krijuar dhe merren vesh duke dialoguar, duke bashkëbiseduar, jo duke imponuar dhe dhunuar njëri tjetrin, por i ka vendosur një kusht këti dialogu Zoti, me ato që është më e mira e mundshme. Pra nëse kemi një metod të mirë dialogu dhe një më të mirë, ne kemi për detyrë të marrim ato që është më e mira. Pat mundot gjesh ato që është më e mira e mundshme, t'ia thuash në formën më të mirë të mundshme, t'ia sjellësh argumentin në formën më të mirë të mundshme, të kesh qëllimin që këtë njeri të mos e demaskosh thash, jo thjesht të fitoj argumenti, por ideja është që ky njeri të reflektoj edhe të shkoj në besim, siç e ka bërë profeti Muhammed alayhisalam. Shpeshherë kur ka bërë dialog edhe me Kurejshët që nuk është ishin i thartë të një libri, por ato kishin besime të caktuara, dialogonte me ta. Ose e ka bërë këtë edhe me hebrejt, e ka bërë edhe me të krishterët. O shumë interesant modeli që në ka lënë profeti Muhammed a.s. në bashkëbisedim. Shpesh herë pyesnin hebrejt atë që jeton në Medinë. O Muhammed, kemi një pyetje. Ai thoshte, nëse ju ajo përgjigjen, a bëheni musliman, a bëheni besimtar? Thoshin, shikojmë. Atëherë busjeshte profeti a.s. thoshte, pyesni. Pra nuk e kishte të kushtzuar atë. Ai përdorte dialogun me ato që është më e mira. Bashkëbisedimin me ato që është më e mira, sepse ai e dinte që në fund Zoti e di se kush do të udhëzohet dhe Zoti e di se kush do të hambas rrugën e tij. Dhe pikërisht kështu mbyllet ky jetë kuranor, pra thot Zoti yt është ai që e di më së miri atë që është larguar nga rruga e tij dhe ai di më së miri për të udhëzuar. Pra edhe nëse ne përdorim maksimumin ton të urtësisë, maksimumin ton të këshillës së mirë dhe polemizojmë më të mirën, në fund Zoti e di shumë mirë se cili do të jetë rezultati i përpjekjes tonë dhe po themi reflektimit të palës tjetër. Pra në një formë nuk mund t'i tregojmë Zotit dhe nuk mund t'i mburemi edhe kur i përdorim këto në maksimum të tonë. Ajeti mbyllet një formë brillante që thotë që ti mos mbaj kushdo qofti, mos mbaj ti stresin nëse do bëhet apo s'do bëhet besimtar. Nuk është kusht kjo. Ti ke një amanet të madh në dorë, është thirrja dhe ftesa. Ftesa për tek Zotit dhe fton në këtë formë. Fto me urtësi, e cila e flet logjikës dhe mendjes, fto me këshill të mirë, e cila parësisht i flet ndjenjave dhe zemrës, dhe fto duke komunikuar, duke bashkëbiseduar me ato që është mënyra më e mirë e mundshme. Pastaj përfundimi dhe destinacioni i këtyre njerëzve, qofshin
që i ke fol mendjes, shpirtit, apo i ke folur në formë bashkëbisedimi, dialogu, nuk është në dorën tënde. Zoti e di më mirë se kush do të jetë i udhëzuari dhe kush do të jetë i humburi. Ti ke për detyrë të bësh pjesën tënde. Por ne shpeshherë nuk e bëjmë këto që na takon, detyrën tonë që na ka ngarkuar Zoti, ne merremi me ato si ka përqenë ardhmja e këtij personi. Kënaqemi më shumë se sa ç'duhet apo mërzitemi më shumë se sa ç'duhet. Njerëzit janë Zotit, zemrat janë në dorën e Zotit. Ne kemi nderin e madh, privilegjin e madh, por dhe barrën dhe përgjegjësinë me qenë lajmëtar të Zotit në formën më të mirë të mundshme. Profesor, falenderojmë edhe për këtë bashkëbisedim dhe këtë orientim dhe këtë shpjegim të këtij eti kuranor. Ishte vërtet inkurajues dhe motivues për të qenë ftues si një lloj privilegji ashtu si shtat, i cili për krah ka dhe edhe përgjegjësinë dhe barrën. Zoti shpërblet. Faleminderit. Ndërmi që këtu e mbyllim pra dhe këtë takim të sotëm, folëm për ftesën si një prej privilegjeve dhe urdhrave hynor, e cila do ta bëjë njeriu të tillë që të zotërojë nëse është i sinqert, edhe urtësi, edhe këshill të mirë dhe aftësi për të polemizuar. Kështu që le të jemi ftues të mirë me urtësi dhe me këshill dhe me butësi dhe kjo do të na bëjë të mirë vetëm tek Zoti, porse edhe tek njerëzit. Unë ju falenderoj për vëmendjen, do të jemi sërish së bashku, kalofshi mirë.